Po, zoti Mena, në djenin tënde, nuk e di ka pasur raste, mbas lobimit të ketë heqje të non gratës për personat të rëndësishëm? Si nuk ka pasur, du të kujtojmë që kjo është një, është diçka e re, pra është që në 2008-ën, vetëm dy administrata e gjysë pëtuese, që ose një administratë gjysë që e ka ndërmarrë një veprim të tillë, pra nuk është se kemi të bëjmë me një precedent shumë të gjatë, që gjërat kanë ndryshuar. Por ne mund të bëjmë një krahasim pak ekstrem, sepse ky lloj sanksioni temi që është e bashkuara ka ose ky lloj metode që është e bashkuara ka, nuk është e vetmja, pra një model është modeli i Departamentit të Shtetit, ka një model tjetër që quhet akti Magnitsky, që është nëpërmjet Departamentit të Thesarit, i cili në fakt të ngrin të gjithë fondet financiare të një grupi njerëzish. Pastaj kemi element të tretë që vjen një shembull të tretë që vjen nga Departamenti i Shtetit, që është përcaktimi i një organizate ose individëve të lidhur themi me akte terroriste ose me veprime terroriste. Në këtë të tretin që është pak më i hershëm si themi si ligj në Shtetet e Bashkuara, ekziston precedenti ku një organizatë ose një individ i lidhur në të kaluarën me akte terroriste ose përmjet terroriste, janë hequr nga ajo listë. Pra, ekziston precedenti ligjor, ku një njëri përcaktohet në publike, ose për një akt korupcioni, ose për një akt terrorizmi, ose për veprimet të tjera, në fakt, ekziston mundësia, si shtash, sepse edhe në ligjë vetë parashikohet, që ekziston mundësia për dy arsye, që nëse personi ka ndryshuar veprimet e tij, ose ka dëshmuar që veprimet nuk janë ato që thonë që janë, ose dyta në interes të Shtetit të Bashkuar. Pra mund të bëhet ky argument që Shteti i Bashkuar nuk i intereson më që ky individ të jetë i përcaktuar në mjet publike ose private, dhe si rëdhim pastaj largohet dhe hiqet përcaktimi publik që i është bërë individit.